zdieľam tam ich tušti. Jeden barvu in obraze. 3, 6, 4, 4, 3, 2, 5, 4, 3, 3, 5, 5, 6. Gjeni mesatarën e arifmetike, modën, mesoren dhe amplitudën e këtij barvu. Atëherë fillojmë me mesatarën. E shënojmë me M, mesatarën arifmetike të barvut. Edhe në kemi, mesatarën arifmetike e barvut gjende duke mbledhur këta numra, 3 plus 6 plus 4 plus 7 plus 3 plus 2 plus 5 plus 7 plus 3 plus 3 plus 8 plus 8 plus 6. E shumë, mi bom gjithë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Edhe këtu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Përmi 13, eh? Përmi numërin e tyre që është 13. Edhe jenë me barës. Ti mbledhim të. 6 e 4 këto këtu 10. Edhe 10 këto 20. Edhe 10 këtu u bën 30. 30. 33 40. 40. 51 59 65. Ne, pra po t'im bedin gjitha këto, dhe 65 mbi 13. Ne, nëse pjesëm 65 me 13, 50, 65, pjesëm për 13, ja ta afrëm. Pra meja, varës 65 mbi 13. Ose meja baras me 5. Sepse 5 e 13 ben 65. Atere mesatari arifmetike, mesatari arifmetike nëse i ben edhe i aksaj, në doli 5. Në një gjë modë. Modë që e të ajo kufize barbu që ka dëndurin më të madhe. Ose ndryshe që përsëritet më shumë nga tjera. Atëre vëmë re, ne, që numri 3, që ato fiza 3, përsërit e 1, 2, 3, 4. Kurse 8 të tjera të janë më pak se 4, 6 është 2 erë, 4 është 1 erë, 7 2 erë, 2 është 1 erë, 5 është 1 erë, 8 është 2 erë. Pra, me fjallë të tjera, dëndurin më të madhe e ka 3. Kështu që thejemi që moda e këti varbu është 3. Numëri 3, moda. Tari për të gjetur mesore. Për gjetur mesore, duhet që kufizat e vargu të radiktim nga me vogla deri tek me madhe. Atere, kufizat me vogla është 2. Për atë, do vem të parë, 2. Pasaj do vem 3. 3 kemi 1, 2, 3, 4. 4. Atër, 1, 3. Ja, 1, 2. 2. 3. Vendosëm 3-shat. Ta shi kemi 4. 4 vetëm njëjë. E vëmë dhe atë 4. Po kështu dhe 5-shat kemi 1. Ja dhe 5-shat. Shohem 6-shat kemi 2. Do ke vendosim dhe ato të 2-ja. Po kështu edhe 7-ta 2-jan. Dhe 8-ta janë 2 prapë.
Imam rajmë dhe njerë, se mos kemi bërë në nga bitë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ta mi e përgjetur, mesoren duhet i gjejmë ato kufizë që është në mes të këti varë. Pra gjithse janë 13, thamë. Në nejmë 6 në njërë nëmë, 6 në anë tjetër dhe në mes mbetet. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6. I lejmë këte nga e majtë ato. Pasa i lem 1, 2, 3, 4, 5, 6, nga djata, dhe në mes është numri 5. Kështu që themi që mesorja e këti vargu është 5. Nga mesorja. Pas me 5. Rësisht në dolje barabart me mesatare në arfmetike. Në përgjësi, ato janë të ndryshme, mesatari aritmetike nga mesorja, po ka edhe në një rast që edhe përputhen si një të rastin to. Ja dhe këtë kësaj pyetje ju përgjigjet. Tani kemi amplitudën, të gjejmë amplitudën e këti vargu. Amplitudë e vargu quhet diferenca e vlerës më të madhe me vlerën më të vogël. Atëre vlera më e madhe, Këtu është teta, pra numri i madh, ja këtu ku i renditëm, duke të teta është më i madh. Teta. Vlera me vogël, është dyshi. Pra vlera me vogël e vargu të dyshi. Atëherë, amplituda është diferenca e vlerës më të madhe me vlerën më të vogël. Kështu që A-ja, varas, nëse është në A amplitude, atëre ajo është 8 minus 2. Pra A-ja varas me 6. Në më shënë amplitude e këti vargu është 6. Atë pra në lidhje dhe me këtë në shtimë.